Ja, det är... Jag tror att det är något som äts i lagom. Mm. Det är bara dam. Åh. Och ni kom! Alltså, ni är ju normal. Alltså, jag är normal. Det är ju normal. Att som heter ju folie nu. Folie, hur ska man skriva, eller? Hur ska ta upp det boft? Hur ska ta upp det boft? Se me shënë, ma që uve liftin që atërës që i kështë të ndrejsh diçka, se po dëmon kupë zemra, pëse, ma po me dit. Së me lift? Që ato që i kështë të ndrejsh në diçka që e prej këtë e që uve që atë. A, po është kjerën? Po dhe po është kjerën. Qështë dhe? Thash. Qa the? Qa ke pas me boti sën? Më pas me a i që gurët në qatina, me a i dis me... Ani a ja i dise? Ja, smut ata njëse në thirë ty. Po, ane po ata mi Andrejs, po të ti mi Andrejs ato shënallë, po ma që ove liftin. Ja, së të po shu, e s'kom po bëqë. Mos rej më rejse që... S'ke pas të atë punë me bu heq? Që ke pas me buti, a e din? S'ti. A ke pas me marë golf 700 tonë me qute kia? Me ndru. Me mojt ata golf 700, me ta vlerësu, tani me marë kia, me marë këtu për firmë tonën që në du. Qa pe po, qka po, qka po, haj. Me marrë dhe kia në dishka qëtu. Po ku pe dinti, a e ma abet para dy ove që këmë bonë me shënullin disa dirë dhe ku pe dinti? Ja thabe sot. A e dhe mos pa qa zonin që. Pse shënull se ke qu? A të shkaj shtash bësh. Kur që tash me shënullat, a e mshelin ata, ta natë nuk presin ata? Po, a hajt se shkaj nesër me qëll. Po nesër e shtune me shënull? Mas nesër. Po e dilë mas nesër. Ani shkoj tajtë, përbërë. Po pëse tajtën, pëse tajtën, pëse përmi kalën, e hane e marrë dhe mërkure, e hane e marrë dhe mërkure, pëse përmi kalën? Po të thash mos është në i feste si pi lidhin, a përde. Po është në në. Ku më në qënë që ta, se shtonë bojt është një, ku të bojt është në të tonë? Tonë? Po. Detë më shku. Dhe shmo kujtane, ma kujtane. Te ka pëtë i? Fosh. Qka më theshe mu së motore kjerët, qysh së motore kjerët, aj, së motore kjerët shijet me sy që së, pi 500 metrave shijet që sësht motore kjerët. Se shkon dhe motore kjerët, te kjerët nuk i shkon. Po se shkon te kjerët dhe sësht, aj, shkon nevoj me më panzu që sësht, aj, o stati. Po ti ko e kilon motorën e kjerët? E kom heku në motorën e kjerët. Po qysh bare me hek motorën e kjerët, pse me hek motorën e kjerët? Po dasht me hek motorën e kjerët, pse nuk ka pas pun me motor kjerët, po me ndru shpejtësive. Ti u dosh me m'kallzu mu se ka motorin, u dosh me ndru shpejtësit edhe u ishkry po abetë. Po ja kom ndru në shpejtësit, po zëtni. Bës. Break, break, time out. Unë ja kom hik. Unë ja kom hik? Bërzoqin. Ndrusën e shpejtësive? Po dhe. Po ke pas një aty letrën e kom shkrytën e shenëll, mos e prek se ja kom ndru une. Po, ishtë të kom po. Ani? Sti. Në kom do të me qitë pak. Më bëse e kalli ke qëtu, ketë e kalli. E jo t'jo është, mund me kall. Po dhe muj me kall se jemi është, për që ta po të me kalli ke. Që më të paguin e ty java, apo do me punu, as më do me punu, ti zëtni. Por që të mërë e komardh, dhe ne, por shka komardh? Ani, a din as din me punu, vla? Po që është mërë e zdi? Ani, që pra e shkon tre që kjerët atje? Qum? Që, hajde bëqë të. Reshenal, që ishko? Ollë, ngu e farsani, ku më bu, ngu. E ja, se, qërë ku dohet me shti investimin, bëqë ta në të. Qa është Shënëllën Diaz, da? A po me ditë? Shënëllën? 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 A, në lafështë. A Diaz qa është, da? Diaz, adin Mexikan, kështë që banë si rëtë. Mexikan, Mexiko. Shove që gjerë shënëllën. Shënëllën, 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 shënëllën. Vishë pa, plashko se e në të pujnë në... Smervesht e i do? Po, po. Estrada. Estrada është gati, ha? Po dhe, a e një gati se dhe me kune po vi, a dhe më stilë shojnë kumë ta. A, më s'mi zonë pa përgadit, ja. Qa është, në qatë kërtim? Në qatë kërtim e kjo. Unë s'po marrë vesh e shko. E bre, vla shko vishë po vishë të gujë. S'po marrë vesh e kjo A për që? T'kom përmenë se t'kom vlo. E je se ti e shkuja ke lënë këtu auto Frankfurt, pse dhe me je kom pak ka Frankfurti. E, po dalë me kato që mu s'ka po më qitë më kom që aje të fojnë të pa lidhe. Që se t'kom vlo më rëtë? Mu s'ka qitë një të që këtë piktu i të që më se... Kom bëqë, që më bëjnë gu një herë prit?
që më babashtë të bëtë mënë, qësh më ndjezim zënë ti me më flenë? A tu të shumë më flenë? Qësh zënë ty më ndjezim, ti s'ty kur ty femën as ki pufë? Ku më nëzët livë qka? Dhe në s'keshe. A keshe? Që pëse për rëmë, do? Në për rëmë është keshe. A keshe? Terminaturi, a o për një me a, gjys njëri, gjys hekër. Gjëti, në në fësi, a jo për një me a, jetë në Amerikë t'i koke ljubë. Në kuptimin, adin, lëqove ngu. Ska në shtratë në rëmë, ajtë, po po një asetipi signos në me bakë, në këpë syrë. Qo ganas? Kush bje mësysh me ty, bakshu, shuj bje njerë, kush bje mësysh me ty, shënëm, kush bje mësysh me ty? Po, tuk, nëm bje mësysh. Ma ti tuk është si bje mësysh, po së bje mësysh kërkosh, reper falci jenë, në thonë je, falci jenë si kreshës, o, shuj bje. Për dërës pak lopre, që jenë aty, që? Në që bje ngu një herë për edhe? Ef 4 qërësh. Ku kështë të zimin të kërë të kësë? Pa kështë, bre, po është kërë brabosti. Ku ki brabosti, ma? Ja, brabosti i teo, nësë. Unë e dhe kam, unë e po të s'ki. Juni, është ajo bështë. Sot për juni, vloj jemi, se unë e kom fitu e kom blinë, kësë ju pas të. O, ganaz. O, vish pak, vloj. Pa ki braboza? Po, bre, pret vish pak, vloj, nëzë. Kësër ti, ma vloj, req atë. I vloj të e më drapëm, si që ka qa mui me thonë? Jes, më nëshme thonë, më s'ka për më nështi atë edhe më hek atë. Për jasajt parës, ku ke përmen në ozën... Ngo bre ngo, në qurë, dhe parë. Dhe dhe që... Vë... Që fërështu? Alla ish grimo ish bunitu. Që të më thëmë, që të më thëmë? Dhe valtin një një këmë një lësti. Për që kështi që dhe Alla është dhe? Zëll, adem. Doth. Kua e mirë. Aha. Lohan, unë është me fesikën. Me bua dhe në herë, po për që të nëzëjmë. Pa thomë se kështë da spendi. E që këjeti, më thalë që të nëzëjmë. Ka thomë që të më thëmë dhe kës. Këna me hek. Këna me hek, po që të këna me hek, po që të këna. Po i këmë thonë me hiq, po se diqë. E, po se ka hiq. Shqyri se ka hiq. E që ta du të me marrë vesh këtë bota, që ti e që kë. Da. Vesh het është, po të këtë zërë. Shumë het, oke. Muzë ka po heqja të usë. Ja, se hiq. Ka përshinje këtë kamë, muzë nga përë. Ja, ja, kjo. Tu është, tu aplodua kjo. Qumë, shënë alë pështu. Kolim.